Në kuadër të dashurisë, filmi më i shumë pritur i vitit prej 10 tetorit do të jetë në të gjitha kinemat e kryeqytetit, në Cineplex Tek dhe QTU si dhe në Kinema Millennium. Në datat 13, 14 dhe 15 tetor, filmi do të shfaqet në Teatrin e Korçës, në rrugicat dhe shtëpitë së cilës është gjëruar pjesa më e madhe e tij. Në kuadër të dashurisë, pret publikun Ardashës në Shkodër, në datën 16 tek Kinema Millennium. E ndërsa për publikun andej kufirit, filmi do tjetë më 18 tetor në Cineplex dhe Cinestar në Prishtinë, Cineplex dhe Cinemari në Prizren dhe Kino Hyri e Hana në Gjakov. Për bileta mund të vizitoni Films at topvizchannel.tv. Me aktorët, Ndriçim Xhepa, Sara Hoxha, Olta Gigjari, Luiz Eli, Ylber Bardhi, Luan Jaha, Olta Daku, Roert Toqe, Besmir Bitraku, Zamira Kita, Sotiraj Bratko, Aleksandr Grami, Enis Shehu, Dea Michel Hoxha, Salsano Rapi, Muzafer Zifla, Klodiana Keco dhe me pjesmarrjen e jashtëzakonshme të Koço Qendros, filmi premton të qeshura pa fund, teksa tregon historinë e dashurisë së një çifti të martuar prej 7 vitesh dhe praninë e familjeve të tyre në ulje ngritjet e një marrëdhënieje. Për 95 minuta, publiku do të përjetojë një komedi romantike, prodhim i Top Channel Films.